Донце поедрит оби месте мует корректнее шкодор ну касни или визи сай так он футбол и так влазни ека веду нештие. Па варстиш про пиги веду бера па коме пальня клуба шча ги адени. Филимиш то тасе шум шпедо нисте пуне пер сезони не ри. Пор деме тани ну касни или визи енде ну кен зюрта ризуа администратори ри. Е по ашту утра ние че до дретой куче блу донце ме детюре по туе се кан мара провими не дритузе те лярте клубит. Ай уче дебен бешти бирд во несе не нори ми нетюре. Лерсио ну бете дитор ндерко на адресе футболисте те влазнис. Важдојн те вино ферта ани же тил карден клуби кастриотит про ньо и намбройцит. Леме шумунци а и до башко тру Танве për sezonin e ri, në Shkodër janë vënuar me përgatitjet për nisjen e sezonit të ri. Shumë prej skuadrave të kategorisë së parë, jo vetëm që kanë bërë planet për mënyrën si do ndërtohen, po janë gati për të nisur të stërvitin, ndërsa te Kuqeblut nuk dihet saktësisht se kur do ndodhë kjo gjë. 2 muaj pushim për futbollistë janë tepër. Megjithatë, tashmë ky është një realitet i cili pa diskutim që do ndikojë në formën e tyre sportive. Vllaznia ka detyrim ngjitje në Super League në fund të këtij sezoni, por nëse vënon në nisjen e punës, një objektiv i tillë do jetë gjithnjë më vështirë për tu arritur. Problemi aktual i skuadrës shkodrane duhet marrë sa më seriozisht nga drejtuesi i klubit, e për këtë arsye, gjërat duhet të marrin zgjidhje sa më parë.